Dera e Gjelbërt. Rreth 100 vjet më parë, në një qytet të vogël në Europë, jetonte një vajzë e quajtur Leticia. Leticia? Ja, merre supën. Supë me lakër? Unë nuk e ha dot atë. Unë dua byrek me moll ose buding me fruta pylli ose diçka të tillë. Sigurisht që nuk duket një vajzë mbar. Leticias nuk i pëlqente asgjë. Asgjë nuk ishte aq e mirë sa për të. E shikon ç'të bleu babai? Ja, një fustan të ri. Çfarë ngjyre e tmerrshme. Dhe kjo nuk ka as lule, as fionko, as shirita. A e dini atë fustanin e bukur të artë që Lora mori tje? Pse s'ma bleni një të tillë? Leticia, kutia jote e lapsave, me lapsa të rinj dhe madje me një silolaps me boj. Kutia duket shumë e thjesht dhe si e vjetër. Edhe silolapsi me boj është i vogël. Lapsat e Maxit janë shumë të këndshëm. Ato kanë fytyra të vizatuara. Leticia jo vetëm që nuk i pëlqente ato që kishte, por ajo nuk pëlqente të bënte as ato që duhej të bënte. Leticia, a i studiove kapitujt e historisë që të thashti bëje? Mua s'më pëlqen historia. Leticia, eja këtu, të të mësoj si të pjekësh një ëmbëlsirë me kumbulla. Ti e di që nuk më pëlqen gatiminën. Të qëndrosh në kuzhinë, pran një furre të nxehtë, nuk është kjo ëndra ime. Pastaj, ëmbëlsirë me kumbull, kështu, bëj diçka që më pëlqen. Bëj tiramisu. Por kishte një gjë që Leticia ëndërronte ta bënte. Asaj i pëlqente të qëndronte para portës së Gjelbërt. Shikojeni, kishte një portë vogël të Gjelbërt në murin verior të kopshtit. Porta ishte aq e vogël saqë një irritur do të duhej të përkulej dy fish për të hyrë. Por ajo gjithmonë mbahej mbyllur. Leticia dëshironte shumë që të hynte brenda për të parë se çfarë kishte në anën tjetër të portës. Ajo vendosi të sillej mirë për t'i bindur prindrit e saj që ta linin atë hapur. Leticia, po nga ishe kështu? Mami, pse s'mle të hapa derën e Gjelbërt? Leticia, e diskutuam 1 milion herë që nuk mund të futesh dhe që nuk e hyr kurrë aty brenda. Tani mbaro mëngjesin tënd dhe më ndihmo të pastroj papafingon. Për çudi, atë ditë Leticia shkoi për të ndihmuar nënën e saj. Ndërsa po sistemonte në një dollap, nëna gjeti një album të vjetër dhe hapi atë. Mami, kush janë këta njerëz me gjyshin dhe gjyshen? Ata janë stër gjyshat. Ky është stër gjyshi John Hopkins. Kjo është gruaja e tij Maria Hopkins. Dhe kjo është vajza Peggy Hopkins. Është stër Tezia. Ndërsa nëna e saj shfletonte albumin, Leticia vuri re një kuti të vogël blu. Ajo e hapi atë. Brenda saj ishte një çelës i lidhur me një fjongo të Gjelbërt. Mami, po kjo çelës çfarë është? Është një çelës shumë i vjetër. Ma jep ta vendos në vend. Tani mund të dalësh të luash. Leticias nuk i hiqe i mendja nga çelësi. A mundi ishte ky çelësi i derës së Gjelbërt? Sa më shumë që Leticia e mendonte, aq më shumë dëshironte ta provonte çelësin. Dhe rasti i erdhi një të diel. Leticia, ne po dalim. Qëndro brenda dhe mbaro detyrat e shtëpisë. Kur të kthehem do t'i kontrolloj. Sa po prindrit e saj u larguan, ajo mori çelësin e vjetër në papafingo dhe vrapoi me të në kopësht. Me shumë kujdes, ajo e futi çelësin tek dryni edhe ktheu atë. Dera u hap dhe Leticia hyri brenda. Por çfarë ishte ajo? Kjo nuk ishte një dhomë, kjo ishte një pyll. Një pyll i madh, i errët dhe i dendur. Leticia u kthye të ikte, por dera prapa saj ishte zhdukur. Ku jam kështu? O Zot, dera, ku është dera? Pa pritur, Leticia dëgjoi ulërimat e uqërve dhe luanërve, dhe ajo u friksua aq shumë sa që nisi të vraponte. Vraponte për të shpëtuar, pa e ditur se nga po shkonte.
kur Befas një dorë kapi Leticën, e hipi mbi një kal dhe ashtu e nisi larg. Ja, vëglusha, këtu do t'jemi e sigur. O, e dashur, duhet të ke shumë ftoht. Eja këtu ulu pran zjarrit. E gjeta duke vrapuar në pyll. Tufa ujërve duhet ke qenë e uritur. O, zot, çfarë ulërimesh. O, e gjora vajz, duhet të jetë friksuar shumë. Peggy, çojeni në dhomë dhe jepi një fustan të ëndin. Leticia ishte e çuditur. Ajo vazhdonte të shikonte familjen. Kishte diçka vërtet të çuditshme tek ata. Leticia përmendonte ku i njihte ata, kur në çast u kujtua. Ky ishte John Hopkinsi, stërgjyshi i saj, dhe zonja Maria, gruaja e tij, ndërsa vajza e vogël Peggy ishte stërtezja e saj. Po çfarë po ndodhte? Mos vallë dera e gjelbër e kishte çuar atë në të kaluarën e familjes së saj? Oh, s'ka mundësi. Mund jetë e vërtet kjo? Ndërsa ishte zhytur në mendimet e saj, stërtezja i dha asaj një fustan të thjesht me një buzëqeshje. Nuk më pëlqen ky fustan. Është i shëmtuar dhe shumë i madh. Çfarë do të thuash që është i shëmtuar? Nuk është as i këndshëm sa fustani yt, por nëse doni të qëndroni këtu, duhet të visheni kështu. Dhe vishi këto këpuc. Këto janë prej druri. A nuk keni prej lëkure të but, ose gome, ose sateni? Qfar? Ju flisni gjëra të çuditshme. S'ju kuptoj qfar flisni. Tani vishu dhe zbrit, për ndryshe nëna do të dënoj. Leticia nuk ishte rrug tjetër, përveç se ta vishte të fustan shumë të madh dhe të duronte dhimbjen e këmve duke veshur ato këpuc druri. Kur ajo ul poshtë duke çaluar dhe e pa ushimin. Po kjo çfarë është? O, ky është qull misri. Nuk e parë ndonjëherë? Por unë, nuk më pëlqen. E po, kjo është ajo çfarë hamni këtu. Është në dëshirën tënde nëse do të hash. Dhe pas drekës ju vajza merruni me tjerjen, edhe ti. E qartë? Por unë nuk di si të tjerë. Jeni vajzë dhe nuk dini të tirni, por çfar dini të bëni pra? Peggy, mësoj asaj tirjen. Po, mami. Dhe Leticia mësoj se si të tirte dhe të bënde vetë robat e saj. Pastaj, mësoj të gatuaj një një kuzhinë të madhe prej guri, ku duhej mbajtur ndesur një furrë me zjarr, por i frynte e zjarrit gati sa nuk mbytej. Gjithashtu, ato lanin dhe pastronin shtëpinë. Oh, Leticia së gjorë, sa i mungon të shtëpia e saj, sa dëshiron të tani një sup me lakër që e urente dhe të vishte të njëjtat fustane që i përçmonte. Një ditë, ndërsa po pastronte papa fingo në shtëpis, ajo gjeti një kuti blu njësoj si ajo në shtëpin e saj. Ajo e hapja të dhe pa të njëjtin qeles me një fjongo jeshile. Çfarë është kjo? Mos i përket kjo një dere të gjelbërt? Ndoshta, ka një der jashtë murit verjor të shtëpis. Prindrit më kanë thënë që të mos e hap kurrate, dhe unë se bëj. Vajza, e janë të hani dark. Erdhëm. E po, unë dhe babaj do të shkojmë në Wendells, që ndroni në shtëpi dhe silluni mirë. Vajzat po tirnin kur në der u dëgjua një etrokitur. Leticia u habit, sepse pa Jack Peabody-n, djalin që kishte fqinj tek shtëpia e vet. Po, prindrit nuk janë në shtëpi. Më falni, kam humbur rrugën në pyll. Tani është errësuar goxha, edhe kur po vija pash një tufë ujërish. A mund të më strahoni këtu për pak fare kohë? Unë nuk ju kam parë asnjëherë këtej. Unë qëndroj 10 milje larg me Carringtonin. Dëgjova ujër, vrapova në pyll, edhe humba rrugën. O, më kujtua Carringtoni ku u takuam Krishtlindjet e kaluara. Shumë mirë, hyni. Faleminderit. A mund të më jepni pak ujë për të pirë? Me njëherë.
mos je Leticia ti, komshia ime. Ju jeni Jack Peabody? Si erdhe deri këtu? Përmes një libri, një libër i gjelbër me një tryn. Një libër? Me një brav? Unë erdha këtu përmes një dere të gjelbërt e cila kishte një brav. Unë arrita në shtëpinë e stër gjyshit tim. Jam prej muajsh. Edhe unë përfundova në shtëpinë e stër gjyshit tim për muaj me radhë. Për aq sa kam qëndruar këtu, kam punuar aq shumë sa që nuk kam punuar gjatë gjithë jetës. Edhe unë, duart e mia janë coptuar me lloj-lloj punësh. Kur nuk kam bërë kaq punë në shtëpinë time. Ne në shtëpinë tonë jetohemi shumë mirë, dhe se di kemi. Sa dëshirë kam të kthehem. E di çfar? Un pash një libër të ngjashëm me atë që kam ardhur këtu. E pash këtu me të njëjtin kyç. Edhe kam dërmend ta hap. Mos ka këtu ndonjë derë të gjelbërt? Po. Atë natë, Leticia u fshi në papafingo, mori Chelsea-n, vrapoi jashtë shtëpisë drejt murit verior e gjeti derën. Duke u dridhur duart, ajo e hapi drynin edhe hyri në shtëpinë e saj. Ajo vrapoi drejt prindërve. Mami, babi, u ktheva, u ktheva. U ktheve? Dhe Leticia u tregoi atyre gjithë aventurën e saj. Dikur, çdo punë ishte shumë e vështirë për t'u bërë. Tani që i pash ato kohë, nuk do të ankohem kur për asgjë. Për asgjë, asnjëherë. E dua supën me lakër. O, babi, e dua fustanin që më bleve. Dhe do të studioj dhe studioj. Do të bëj detyrat me lapsat dhe selolapsat e reja. Më vjen keq që jam treguar e pasjellshme. Dhe më falni që nuk ju dëgjova dhe hapa derën e gjelbërt. E po, mendoj se e kërkove vetë. Kur nuk respektojmë ato që kemi, jeta na e kthen në mënyrën më të vështirë. Por, prisni pak. Unë kam qenë atje për muaj të tërë dhe jemi kthyer në shtëpi të njëjtën pasdite. Koha lëviz shumë më shpejt në të kaluarën se sa në të tashmen, e dashur. Ajo që ishte disa muaj në të kaluarën është vetëm disa orë në të tashmen. Dhe pastaj, një makinë tjetër u fut me shpejtësi në rrugë dhe prej saj doli familja Peabody me djalin e tyre Jack Peabody. Jacku pa Leticia-n dhe Leticia pa Jackun, që të dy i shkelën syrin njëri tjetrit. Tani, nëse ata do të ndanin këtë sekret të madh me të tjerët, a mendoni se ndokush do t'u besonte atyre?